Kjo video është për ty mashkull. Në qoftë se do të tregosh kush je në të vërtet, hap zemrën tënde, prano emocionet, ndjenjat e tua dhe kujdesu për partneren tënde, për gruan tënde, që ta bësh atë të lumtur, sepse ti je dielli dhe gruaja është tëna, dhe gruaja merr dritën nga ty në kujdesin tënd. Në qoftë se ti do të shikosh një partner të lumtur dhe të kesh një familje të lumtur, jepi dritë nga dielli që je të ndriçojë ena jote. Atëherë gjithçka do të shkojë mirë. Për këto këshilla dhe për të tjera, më ndiq këtu në TikTok dhe në YouTube dhe më shkruaj në çfarë gjendje je ose pse nuk hap zemrën tënde dhe të shprehësh emocionet te partnerja jote. Dhe largohu nga mentalitetet e vjetra që thoshin burrat nuk duhet të qajnë, burrat nuk duhet të shprehin dashurinë, sepse vetëm kështu do jenë ata burra të fortë. Ti mundesh të bësh diçka ndryshe, po jetojmë në 2025, ndaj ne të gjithë së bashku mund të bëjmë balancimin e ekuilibrin dhe të sjellim harmoninë brenda nesh dhe jashtë nesh. Në qoftë se do vërtet të ndryshoj jeta, fillo të bësh diçka ndryshe nga paraardhësit tanë, nga të parët tanë, sepse tashmë ne e dim çfarë jemi dhe forca e çdo njeriu është brenda nesh, është brenda teje gjini maskullore. Nuk është nevoja që ti të ndjesh gjëra dhe ti mbash të shtypura. Liro veten tënde dhe të shikosh çfarë lumturie, gëzimi, harmonie do kesh në jetë. Faleminderit që më dëgjove dhe në këtë video. Dhe në qoftë se do më tepër informacione dhe do të bësh diçka ndryshe, mund të bësh pjesëtar bashkë me partnerin tënde, bashkë me fëmijët e tu, tek eventi që do bëhet së shpejti në Tiranë me emrin Nga errësira në dritë. Të gjithë së bashku të hapim zemrën dhe të themi çfarë dëshirojmë ne gratë dhe çfarë dëshironi ju burrat. Erdhi koha që t'u tregojmë dhe fëmijëve tanë, femra ose meshkuj, të respektojnë gjininë e tyre, po të respektojmë dhe gjininë të kundër që kemi përballë. Prandaj të gjithë së bashku mundemi, le të bashkohemi të gjithë kësaj radhe për një diçka të re. Të gjithë mundemi. Ju falenderoj.